Forlumturi. Sot kisha jon fton gjithë besimtarët ortodoksë që të përgatiten për ndeshje dhe garë shpirtërore. Është fjala për garën e virtyteve shpirtërore. Të gjithë e dimë se në për stadiume hynë sportistë me qëllim që të garojnë në sportet e ndryshme dhe që të kurorëzohen me fitore. Lind pyetja, po kisha në të stadium shpirtëror nafton që të garojmë, në përmjet imnografit, ajo nafton të hymë në garën e kreshmës, që fillon nesër. Faktikisht, kjo kreshme është më e rept se ajo e krishtlindjeve dhe apostojve, dhe pak më e gjatë nga ana kohore. Është kaq e vështirë kjo garë e kreshmës, kaq sa na thonë imnografët se po hymë në një stadium, apo mbërriti koha e garave shpirtërore, dhe për t'ja dalë me sukses, na duhet të jemi të veshur me armaturën e kryqit, murin e besimit, burojen e lutjes, për krenaren e lemoshës, dhe shpatë kreshmën që pret nga zemra çdo ligësi të keqe? Po, është e vështirë gara e kreshmës, sepse është luftë trupore dhe shpirtërore. Sepse nuk bëhet fjalë vetëm për privim nga ushqime, por kryesisht është një luftë kundër pasioneve dhe mëkateve personale. Po sjellim një shembull. Një person mund të presë lehtë konsumin e ushqimit, ka karakteri ti, se cili do ka karakterin e ti, vullnetin e kështu me radhë, dhe e pret lehtë ushqimin, mishin, qumshin, djathin, ëmbëlsirat, vezët, kosit e kështu me radhë. Po në qoftë se dikush i thotë të presë ndonjë nga dëshirat dhe pasionet e ti personale, hobet e ndryshme, të gjitha këto që na drejtojnë në mëkat, atëre kundërshton dhe nxehet. Dhe njeriu ka plot pasione, zakone të liga, vese të keqe, dëshira dhe argëtime mëkatare. Të gjitha këto nafton kisha që ti luftojmë dhe ti të shrënjosim gjatë gjithë vitit, por veçanërisht pak më shumë gjatë kësaj periudhe. Themi veçanërisht gjatë kësaj periudhe, sepse i krishteri duhet jetë gjatë gjithë jetës së tij i vetë përmbajtur dhe i gatshëm të luftojë kundër pasioneve. Në kishë pra bëhet fjalë për kreshmë të dy fishtë, privim nga ushqimet me yndyrë dhe nga pasionet e trupit dhe të shpirtit. Dhe për të lëvizur me zel dhe gatishmëri me vullnet gjatë gjithë periudhës 40 ditore të kreshmëve të mëdha. Sot, gjithashtu, kujtojmë gjarjen më të idhur të historisë njerëzore, rënjen në mëkat dhe dëbimin nga parajsa të stërgjyshurve tanë Adamit dhe Evës. Imnologjia kishtare vajton së bashku me Adamin duke thënë: o parajse bukur, e hirshme, e krijuar nga Zoti, unë një porosi shkela dhe umba gjithë të mirat e tua. Etrit e kishës, duke komentuar këtë ngjarje, thonë se Adami shkeli urdhrin e kreshmës, prandaj dhe e humbi përkohësisht parajsën. Prandaj dhe ne sot, kisha na paralajmëron që të mos bëjmë të njëjtin gabim, por të përgatitim veten me anë të kreshmës, siç na porositi Ungjilli
dhe me mëshirën e Zotit të rifitoj më parajsën. Po ashtu, edhe apostoll Pavli, në leximin apostolik që dëgjuam sonte drejtuar Romakëve, na fton të gjithëve të kreshmojmë kundër pasioneve. E dëgjuam atë të na thotë: le të lejmë mënja në veprat e errësirës, argëtimet, dehjet, imoralitetin, grindjet, cmirën, dëshirat dhe epshet trupore. Le të veshim robën e shëndritshme të Zotit Isu Krisht, duke zbatuar në jetën tonë dëshirën e ti. Por apostull Pavli nafton akoma që të mbajmë edhe kreshmën e ushqimeve, duke dhe kësuar se çdo kush nga ne duhet të kreshmoje aq sa mundet, sipas mundësive të ti. Por kujdes, pa parë majtas dhe djathas, çfarë bën besimtari tjetër, askush të mos gjykojë asnjëri. As ai që kreshmon të mos gjykojë tjetrin që nuk kreshmon, por as dhe ai që nuk kreshmon të mos tallet me atë që kreshmon. Se cili do, si pas mundësive, le të bëjë, le të zhvillojë garën e ti pa u mburur dhe pa u krenuar, as për para njerëzve dhe pa patur mendim të tillë brenda mendjes së ti. Po ashtu, edhe leximi i Ungjillit na përcjell mesazhin dhe na thekson kreshmën e dyfisht, kreshmën e ushqimeve dhe luftën kundër pasioneve. Mos mblidhni thesare mbi dhe, pasuri, materiale dhe lëndore. Le të mos jetë jeta jonë vetëm rreth këtyre gjërave, por t'i përvishemi punës për të mbledhur thesare në qellë, virtyte, punë dhe vepra të mira, të cilat as nuk prishen, as nuk i grabit njeri, por janë të garantuara dhe në kohën e dur do na jepen me përqindje shumë herë më të lartë se sa këtu në tokë. Kjo është kreshma e vërtet shpirtërore kundër pasioneve. Ndërsa, kreshmën ushqimore duhet ta bëjmë jo për sytë dhe veshët e njerëzve, me qëllim që të krekosemi për para të tjerëve, apo akoma dhe më keq, të krenohemi, të mburemi për para Zotit, si që bëri fariseu para 2-3 javë që e dëgjuam, i cili shkoi dhe i umbur Zotit për veprat e ti të mira, për kreshmat e ti të mëdha që bënte në jetën e ti. Jo kështu, të kreshmojmë dhe kreshma jonë të jetë, ta dijë dhe ta shikojë vetëm Zoti. Të dashur besimtar, që të dy llojet e kreshmës janë të nevojshme dhe të dobishme dhe të detyrueshme për të gjithë ne. Përjashtohen këtu nga kreshma pra personat që kanë problem shëndetësor. Ata është mirë të konsultohen me një atë shpirtëror dhe duhet të ndjekin rekomandimet e mjekëve që japin për ushqimin e tyre. Dërsa të shëndoshët, Zoti na porosit, kreshmoni. Kujtojmë këtu se kreshma nuk është fakultative, por e detyrueshme. Është mjetë, rrugë, urë që na drejton drejt Zotit, por jo qëllim. Dhe në fund, kreshmën ta mbajmë me gëzim, me dëshirë, me qef, të mos varim turint, të mos prishim gojen dhe zemrën, të mos zbehim fytyrën, të kreshmojmë me përulësi, me pendim, me lutje. Të falenderojmë dhe të lavdërojmë Zotin për gjithçka na ka dhuruar në jetën tonë dhe në këtë botë. Dhe t'i lutemi atij që të na dërgojë ndriçim,
hirin dhe bekimin e ti, prej fronit të ti qjellor, dhe të na falë përsëri jetën në atë dheun tonë të dashur, parajsën qjellore. Amin.